Ma bukur që ke njerëz që e qove një nivel tjetër parashute në hajt. Pa më njerëzë që më pëtësë në shpërisë në. Po, pra. Dhe disa që të dishme më duke, nuk e ke ide. Kish shpresoj që një ditë më pranojnë edhe mua. Qa? Unë okej. Se është... E ke prasysh në dijem këshu është... Po pra ne po të Nuk në gjemë në ciklet më shpërisë. ka gjë. It's fine, edhe nëse jo. It's okay. It's okay. Unë jam e ti. Come on, it's okay. Oh, jeta! Qa ke? Po të ndihem shumë shumë shpita. Tani... I kam... Në basë që të gjendodhë. Për një arsye, që të gjendodhë në kohën e vetë, kështu që kam të... Po, për qatë vjen i natë një Po vetë të në nuk duhet të kamerë? vë njeri në cikletë, ospi të nuk duhet që njeri të mërzitë për shkaku ti, ma se njeri në botë, as të brënda, as... Njëri po thu për fancët? Gjo, më jo... Po për qa po thu? Kjo e që të duhet Po mërzitë, të duke me jo, mërzitur okej... unë. Okay. Qo, jo, Që... shpi të kamerë... Më dojnë kontra kje?